ka diskutime, po çpunken ju ça do bëjun? Ka gjetje të cilat janë ndryshe nga ato që u lexuan. Do të hedhim keni dak po pra po. Ba, ju desh 40 minuta që t'i japin një raport që kanë ndryshe nga ajo që kanë lexuar. Edhe do merrem nesër me këtë punë. Sot po merrem me punën te komisionet e Timor. Jeni vënë përpara. Duhet ty pra, kur ta përfundoj. Mos e kam për ashtu, po jo pra kur ta mbaroj me qetësi. Qetëso. Me rreshtruar. Do si pak tem janë ju lutem. Edhe pak ta vendosim në qetësi. Merreni qetë. E di, keni humbur në këtë komisionet i morë, duhet të kishit fituar për interesin publik, keni humbur rëndshëm, jeni thyer në mes, por ama ka fituar shumë interesi qytetarëve, dhe janë bërë gjetje që as nuk i kishit menduar. Duhet të ishit krenar për punën e komisionet, po ju vetëm keni qëndru, keni fjet këtu. Ne kemi punuar, ju ja keni fut gjumit. Tani, si pas nenit 21 të ligjit për komisionet e timore, propozimi për raportin përfundimtar të komisionit e timor për trajtimin e dhënave të sistemit TIMS është ai që sa për lexova, jam dakord që të përfshim tek rekomandimet dhe tek propozimet, po duke shtuar çdo propozim që ka lexuar Zoti Gogu, por në fakt që është në dokumentin administruar tani nga komisioni. Jemi dakord që të bëjmë raport përbashkët duke përfshirë të gjithë prit kam këtë një sekond, ta dëgjoj publiku më pëmblerë, mos u kthej përgjigje. Ne jemi dakord që raportit ton, ose më sakt, ne përfaqësuesit e opozitës në këtë komision, si nismëtar, duke qenë se i kuptojmë parakushtet e këtij komisioni, por duke marrë në konsiderat që interesi publik, interesi shtetëror dhe siguria kombëtare, ku të gjithë palët politike duhet bëhen bashkë, na bashkon, propozoj ta pranojmë 100% siç është i shkruar raportin e lexuar nga Zoti Gogu, me kushtin që të bashkëngjitet dhe të dy raportet e lexuara në këtë komision të jenë një raport i komisionit hetimor parlamentar. Jeni dakord? Ja për tani. Jeni dakord që të dy raportet kur qetësojnë? Kur qetësojnë? Doni kamomil ose në një? Merni në një për të pirë. Jeni dakord? Po, zonja Medalia ka kërku për procedurë. Kërkoj për procedurë, kur e kërkoj? Për procedurë, po jam një sekund, për procedurë e merë direkt, po pse nxeheni, më merë një me qetësi? Edhe njerë, të nderuar kolegë, ju dëgjova me shumë respekt, unë nuk e di pse e keni me kaq ngutë. Unë ju dëgjova, edhe njerë, jo, për procedurë e merë me një herë, për procedurë e merë me një herë. Tanim, rregulloren e kuvendit e dim gjithë shumë mirë, po nuk u hall për votim akoma. Tani, zoti zëvend sekretari i këtij komisioni, i nderuar zoti Çefalia, unë ju dëgjova me shumë respekt, ju lutem, kam dhënë një kërkesë procedurale. Ashtu. Tani, për sa kohë që ne deri tani kemi miratuar planin hetimor që ju sollët, e dakordzuam që ta miratojmë 100%, dhe gjatë hetimit, nëse do dilin fakte prova, apo emra dëshmitarësh, apo persona që kanë dieni për rastin, ne do t'i shtonim. Nuk e bët, e hollët në votim, sepse vetëm atë dinit bëni. Ju harroni që jeni deputet Kuvendi Shqipëris, dhe mendoni si jeni noter për të certifikuar çdo akt, çdo mesazh, çdo telefonat, çdo raport që ju vjen në mënyrë të tërthor, direkt apo indirekte, nuk e di. Dhe mjafto që të grini kartonin me forcën e numrave. Këti komisioni hetimor do të ishte në dignitetin e se cilit prej jush dhe gjithve ne bashk, zoti Gogu, ju dëgjoa me shumë vëmendje, po të kemi pak respekt.
Ja, një sekund. Tani raporti ynë është dërguar në rrugë zyrtare nga sekretaria e këtij komisioni në email. Është depozituar dhe fizikisht, është depozituar edhe në rrugë elektronike. Tani unë i bashkon kërkesës kryetarit dhe propozimin që ai dha. Le t'i unifikojmë të dyja raportet, si tonin dhe tuajin, për te përkatësive dhe bindjeve politike. Po ta mbaroj mor burri dhe, po pse me ke ka qalë të një duro? Edhe njerë, ti unifikojmë të dyja raport, unë shiko, tani, unë ju të gjojme shumë respekt, do ta marrë fjallën e ta, po jamë një sekoj për shkërkes për qëdurjallë.